Cuci, tam și un pipac, un popite, adesso! A te până așa? Sunt interesat. Ce? Ați cazat în ne parte de tine. Pa, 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 pa. Vici edhe qitave për një mea, kom qita është pushkaj. Ai, nu, se gati ardhë vitiriu në qështo nuk maj. Shef, vazhdat, inisja, inisja. Qera, po të cazat i kësi me burë me gru. Me burë me gru? Po, një burë edhe një gru. Burë e gru ata të martu. Fërëndet. Hajde resh. E që më stani. Vazhda. Sa pare, knaqa. Shef e bota? Jo, ku në burë e gru edhe një det, kë burë i ka pas për shem dillën, ade ka thonë ajta që s'gru bak se të ditën kur s'pë dajt nej, se ju shku i ka thonë fala për në qumë piknek. Po? Tu gëzu kja o tra nuk fiksimet, nej, se ju shku në piknek e ka në marë një shator, trak, atë ka, e ka ndërtu atë shatorin mirë kështu, trak, edhe. Kjo gru ade, kanajt, dikur ka ndërrua me flajt, normalisht. Pashë në vitë këta, po? Po jo, që ashto u konë kjo në gjarë e vërtejt, është vitë qështo. Po? Ne, isa ju një mrena me flajt edhe në gjysë natës kësaj gru si ka dalë që mirështu të trek guqu. Ka dhëm buria e ma të që ka e duke parë kështo, që ka përshë ade. Kjo i ka dhëm përshë hënën, ade në yje, qilën, kështo normal, ade ka dhëm shumë romantike, u knaqëm, ade. Kjo i ka thonë, o papak, a nuk jetu e pashin a ka vjetë shatorina?